Të bëjmë ushqyerjen me gji në punë, punë. Ky është apeli që ju drejtohet të gjitha qeverive të botës, nga UNICEF dhe OBSH në javën botërore të ushqyerjes me gji. Ekspertët theksojnë nevojën për mbështetje më të madhe të ushqyerjes me gji në të gjitha vendet e punës për të mbështetur dhe përmirësuar progresin në normat e ushqyerjes me gji në nivel global. Në dekadën e fundit, prevalenca e ushqyerjes ekskluzive me gji është rritur me 10%. Aktualisht 48% e bebeve ushqehen vetëm me gji, por OBSH ka vendosur si objektiv që kjo shifër të arrinë 70% deri në 2030. Sipas raportit, normat e ushqyerjes me gji bien ndjeshëm për gratë kur ato kthehen në punë. Ndikim negativ mund të ndryshohet kur vendet e punës lehtësojnë nënat që të vazhdojnë të ushqejnë foshnjet e tyre. Ekspertët pohojnë se ushqyerja me gji mbrojnë foshnjet nga sëmundjet e zakonshme infektive dhe rrit sistemin e tyre imunitar. Foshnjet që nuk ushqehen me gji kanë 14 herë më shumë gjasa të humbasin jetën përpara se të mbushin një vjeç. UNICEF dhe OBSH kanë bërë thirrje qeverive, donatorëve, shoqërisë civile dhe sektorit privat që të shtojnë përpjekjet për të siguruar një mjedis mbështetës të ushqyerjes me gji për të gjitha nënat që punojnë, duke përfshirë ato në sektorin informal ose me kontrata të përkohshme, duke patur akses në pushimet e rregullta të ushqyerjes me gji dhe lehtësira që u mundsojnë nënave të vazhdojnë të ushqejnë fëmijët pasi të kthehen në punë.